Faleminderit i nderuar kryetari i kuvendit zoti Konjufca, i nderuar kabinet qeveritar, kolegë deputet të dashur qytetar. Është evidente që deri në ardhjen e lëvizjes vetëvendosjes në qeveritë qendrore, qeveritë lokale, gjithsesi komunat e Republikës janë trajtuar në mënyrë jo të barabartë, duke i shpërblyer me buxhete projekte komunat që i konsideronin bastione, ndërsa duke i ndëshkuar ato të cilat udhëhiqeshin nga kryetarë të cilët nuk vinin nga partitë e tyre politike. Kjo çësje ndaj pushtetit lokal ka dëmtuar për një kohë të gjatë një pjesë të madhe të qytetarëve të Republikës. Qeveria jonë ka një vizion të qartë për qeverisjen lokale. Komunat si njësi themelore të veqeverisjes lokale duhet të ndihmohen për krijimin e qeverisjes lokale të qëndrueshme, të hapur dhe me mundësit barabarta për gjithë. Llogaridhënia, transparenca dhe qëndrueshmëria janë synimet të cilave kur jushtohet edhe autonomia për investime kapitale, do i bëjnë komunat shumë më efikase në funksionin e asaj për çka edhe ekzistojnë, shërbimit të mirë ndaj qytetarëve. Qeveria Kurti 2 do të mbështes pa rezervë në mënyrë të barabartë qeverisjen lokale nëpër komuna përmes programit qeverisës të hartuar mbi një politikë krejt të re e transformuese. Jo më me investimet të cilat nuk ishin të bazuara në nevojën reale të qytetarit, të cilat kriter orientues e kishin shqisen e nuhatjes korruptive dhe abuzive, duke krijuar disproporcione në shpërndarjen e investimeve nga programet qeveritare. Për shembull, në një komunë që udhëhiqet nga një kryetar komune që vjen nga subjekti një ish kryeministri, për kokë banori investimi shkonte në 128.2 euro, ndërsa në komunën tjetër fqinje 8.8 për kokë banori, 8.8 euro për kokë banori, sepse kjo komunë udhëhiqej nga një kryetar që vinte nga vetëvendosja. Kjo do të ishte e pranueshme sikur të investohej me idenë e zvoglimit të pabarazisë apo në projekte me interes kombëtar. Përkundrazi, kjo ngjau për interesa klanore dhe dëmtoi interesin nacional duke ofruar shërbim minimal për qytetarët e Republikës me kosto maksimale nga paraja publike. Mentaliteti i tillë i trajtimit qytetarëve ka krijuar pabarazi jo vetëm rajonale, por edhe ndërkomunale. Nuk mundem këtu pa e përmendur edhe neglizhimin që i është bërë rrugës Prishtinë-Vushtri-Mitrovicë për më tepër se një dekadë, duke diskriminuar qytetarët dhe dëmtuar zhvillimin ekonomik të kësaj ane, dhe njëkohësisht duke stimuluar edhe zhvendosjen e qytetarëve drejtim të qendrës apo komunave tjera. Dhe disa qyteteve ju mungon të infrastruktura elementare, investohej e shpërnsohej ka pronat e ishqeveritarve apo interesave të partnerve të tyre kontraktor. U tha këtu nga opozita që të mos përmendet, por 14 shkurti tashmë ekziston si pikë kthese. Pra, prej keqpërdorimit të buxhetit qendror e trajtimit të pabarabartë komunave, do të kalojmë të krijimi grantit të katërt për komunat. Qeveria Kurti 2 ka program për zhvillim të balancuar komunal e rajonal. Komunat ka nevoj për përkrahje përmes buxhetit e projekteve për zhvillim, ku qeveria i sheh komunat sikur nëna fëmijët, pra të gjithë të barabartë. Komunat do të mund të implementojnë projekte kapitale të financuara përmes grantit 4 qeveritar, do të thotë vetëm në mandatin tonë mendohen që qindra milion euro do të investohen në komuna gjithësisht në projektet kapitale të domosdoshme për qytetarët atje. Parimi subsidiaritetit thot që çështjet publike realizohen sa më shumë që të jetë mundur në interes të qytetarëve nga niveli më i ulët i qeverisë, por që është në gjendje të ofrojë shërbim efikas. Andaj ne do e zbatojmë këtë parim, pra komuna me më shumë kompetenca e buxhet, por edhe më shumë mbikëqyrje. Projekt ligji për grantin e 4 qeveritar dhe projekt ligji për plotësimin dhe ndryshimin e ligjit për financat e pushtetit lokal do të jenë hapat e parë që garantojnë këtë përmirësim. Është përmirësimi domosdoshëm, prandaj pa humbur kohë do i procedojmë në kuvend.
Qasja jonë është e kundër të asaj që kanë dodhur deri më tani, ku komunat janë gulfatur nga marveshje e kontrata kolektive të cilat komunave ua kanë grabitur bugjetin, kryesisht të investimeve kapitale për mes procedurave përmbarimore. Për kundër që asë një linjë bugjetore nuk ju është ndarë komunave për t'i paguar ato shpenzime enorme të cilat kanë lënë të parealizuara projekte me rëndësi vitale për fshatrat dhe qytetet. Kjo nuk në nënkupton në asë një mënyrë që ne jemi kundër kontratave kolektive, për kundrazi, por jemi kundër mënyrës si janë bërë ato, pa një analizë të sakt financiare, pastaj bazuar në atë analizë, kostoja do duhej të ndohej komunave për të paguar obligimet që dalin nga kontrata dhe kështu të mos dëmtoheshin projektet kapitale të komunave. Me qeverisjen e lëvizjes vetëvendosje, kjo qasje merë fund një herë për gjithmonë për të reguluar përfundimisht në interes të qytetarve dhe qeverisjeve të tyre lokale. Projekt ligji për sistemin e menaxhimit të performancës komunale do ju mundësoj komunave që performancat e tyre të maten dhe vlerësohen drejt duke vendosur kritere profesionale mbi cilat komunat do të garojnë mes tyre, se cila nga ato po ju ofron qytetarve shërbime më efikase. Kjo garë pastaj do tjetë kriter për të vlerësuar në garën që do bëjnë komunat prap me zvete për funde e projekte nga granti i 4 qeveritarë. Kjo mënyrë stimulon qeverisjet lokale që përmes shërbimeve efikase, transparente, të përfitojnë buxhet për investime kapitale në infrastrukturë, turizëm rural, projekte për ujë të pishëm, trajtim të ujrave të zeza, kanale kulluese apo argjinatura për mbrojtje nga vërshimet, dhe të tjera projekte për të cilat komunat paraprakisht kanë garuar me ide kreative. Komunave ju ka munguar autonomia për orientimin e projekteve të investimeve kapitale. Ajo do ju sigurohet së shpejti për mes në ndryshimeve ligjore që do të bëhen. Qeverisja e lëvizjes vetëvendosje do ju jap mundësinë maksimale kryetarëve të komunave për të realizuar projekte në të mirë të qytetarëve. Ata edhe qeverisjet e tyre lokale duhet angazhohen për të përmbushur kritere të shërbimeve efikase ndaj qytetarëve mbi kshyrje serioze dhe të dokumentuar të projekteve, adresim të gjeturave të auditorit për gjithshëm, menaxhim efikas të paras publike, pastaj të gjitha këto dhe jo vetëm, do të analizohen dhe do të ju shpërblehen në mënyrë meritore me buxhet të investimeve kapitale e zhvillimore. Qasja qeverisë Kurti 2 ndaj pushtetit lokal është shumë pozitive dhe afirmative, por duhet që edhe nga ona tjetër të ketë bashkëpunim serioz e të karakterit konkurues në dobi të mirës së përgjithshme. Faleminderit.